A kanë ndikuar miqësitë e tua në zgjedhjet që ti ke bërë në jetë? Në gjimnaz, po. Ndikosha shumë, sepse përfshirësha shumë, edhe mendoja që një shoqe mund ta kishte mendimin e saj, ok, të sinqert, po edhe të duhurin, që nuk ishte kështu. Se mund ta ketë të sinqert, po mund mos të ketë të duhurin, dhe nuk kam pse unë ndikohem nga ajo, ose nga ai. Kështu që, kur isha më e vogël, po, po tani jo, sepse di, e njoh veten, e di çfarë zgjedh, çfarë të bëj dhe jo. Ke një shoqe të besuar që do t'i besoje me sy mbyllur, do thoje, ok, do të marr një vendim jetë, por dua dhe mendimin e shoqes time të ngushtë, nëse ajo do të ishte kundër.